pa pranin e deputetit Elbasanit Ben Blushi, i cili e ka shfaqur hapur kundështin e ti për kandidatin. Kryeministri Rama dhe kryetari i kuvendit Meta kanë zgjedhur fjalët për Qazim Sejdinin që sipas tyre e meriton një mandat të tretë. I kontaktuar nga Ore News, deputeti Blushi ka thënë se nuk ishte njoftuar për këtë prezantim, ndërsa për të dhënë përgjigje kundështisë së tij. Kreu i qeverisë garantoi se Qazim Sejdini ishte emri i parë që u vendos nga Partia Socialiste për të rikandiduar, dhe kjo sipas tij, për shkak të punës dhe projekteve të hartuar prej tij në 18 muaj të qeverisë së majt. E meriton 100% mbështetjen absolute të të dy partive tona, se jemi dy parti, po jemi një forcë vetme dhe një nga njerëzit që na përfaqëson me dinjitet, duke ndërthur eksperiencën dhe pasionin për të vazhduar të udhëheqin ndryshimin, është Qazim Sejdini. Për herë të parë për një kandidat të djathtë, Rama vlerësoi Ardian Turkun, që gjithsesi sipas tij ka fatin e keq që garonon siglën e PD-s. Ai nuk është burr i keq, të drejtën, por ka një të keqet madhe, është me PD-n. Dhe kush është me PD-n, edhe kur është buri mirë, e ka të pamundur që të sillet mirë dhe t'i bëj punët mirë, sepse nuk e lë partia. Për kreun e kuvendit, pas fitores e 21 qëshorit, Elbasani do të shëndrojt në një qëndër të rëndësishme për ekonomin e vendit. Për të shëndruar Elbasani në një qëndër të fuqishme, në një motor të rëndësishme të gjithë ekonomisë kombëtare, jo vetëm të qarkut të Elbasanit. Ashtu sikurse meriton tradita juaj, por edhe vullneti juaj për të ecur më shpejt në rrugën e ringritjes ekonomike, rrugë në cilën vendi ynë tashmë ka hyrë. Përshëndetje gjithëve.